Po, një muaj kohë. Ok, e kuptoj, mirë. Kam... Zendërku, po. Flasim. Vetëm, doktorisha, do të kërkoja shumë që të kishim pak përgjigjet më të shkurtra, që të, na, të kemi dhe ne, se kemi pyetje në vazhdim dhe zdoam të ndërpresim ndërko nga ana tjetër, po për të bërë edhe sqarimin. Sepse mua për shumë më bëm për shtypje, unë e kuptoj shqetësimin e doktorishet Lirës, dhe ka shumë të drejtë që koha, sepse në gjithë këtë situatë, koha është faktori koha është ai që të jep të mundësinë që vërtet jetën ta jetosh. Po ndërko nga ana tjetër, përse në këtë periudhë jemi, pra, përse dhe rrethet e Tiranës e kanë kaq të vështirë për të ardhur për të bërë një mamografi, sepse kur unë mendoj një mamografi të lëvizshme, unë mendoj një zonë që tjetë vërtetet, pra nëse ne e kemi dhe rrethinat e Tiranës të cilat zgjedhin të mos vinë në pikat ku mund të ketë mamografi, flas qendra shëndetësore, qendra spitalit universitar, qendra spitalore universitare, pra ku ka mjek, edhe rrethinat e Tiranës se pas kanë këtë problem, unë mendoja se do preknim sot, nuk e di, një fshat të thellë ndoshta në Kukës apo në Tropoj apo në Peshkopi apo nuk e di në Mirdit apo në zona të cilat vërtet vështirësia është e madhe. Shiko, dua të saktësoj diçka këtu. Jo domosdoshmërisht duhet të jetë mamografia ajo që ne bëjmë për depistimin, po themi për kontrollet periodike, ha? Sepse idealja është që ti të vish idealja, po them. Domethënë, që një grua e ndërgjegjësuar, ideali e arritshme, prapërisht. Po, pra e arritshme është në mes të Tiranës, patjetër. E arritshme është që ti të vish çdo vit të bësh ekon e kontrollit, të konsultohesh, nëse duhet të kërkojmë mamografi, nëse s'duhet nuk e kërkojmë, nëse duhet diçka tjetër kërkojmë diçka tjetër. Domethënë ideali është ky, sepse është bërë ky muaj kështu kanceri i gjirit edhe mamografia. Ore, po dalë se mamografia aty ku duhet, se ti mund të jesh 30 vjeç, ne po shohim vajza të reja me kancer gjiri. 30 vjeç s'kam bërë ndonjëherë thotë se duhet të priste 40 që të bënte mamografin apo ku diun. Domethënë jo gjithmonë. Pra ti thua që mund të ketë edhe një kontroll fizik, pra një kontroll me syt nga mjeku, nuk është. Absolutisht, ajo një dhe e dyta, dhe një ekografi, vëlla, të shikojmë se si është situata e gjirit. Pra është ekografia përpara se të vihet me mamografia. Po, sepse jo domosdoshmërisht duhet të jetë mamo. Mamo është sensitive patjetër, edhe këtë se jetë poshtë askush, domosdoshmërisht. Kjo është diçka që është e vërtetuar, që ka vlefshmëri të lartë edhe në depistimin në shkalla fillestare të kancerit. Po pa tjetër, nëse struktura e gjirit ta lecon ty dhe ta mundson këtë gjë, nëse ti ke një gjirë të ri akoma dhe mund të jesh 45 vjeç, po gjiri është 30 vjeç, po themi, sepse këtu sjaroj, hap një parantezë. Gjiri, mosha e gjirit... Ka dhe një mosh gjiri, pra, përveç se mosha e pacientit. Po, pra, sepse mosha biologike nuk shkon me moshën e gjirit, dhe gjiri trajtojt si për moshën e ti, si pas strukturës e ti. Në base, nuk ka nevoj për mamografi. Në kuptova. Ok, kështu që mamo nuk e kisha dëgjuar këtë. Pra çdo gjë, mamo bëj mamo, absolutisht që duhem bërë edhe nëse është më pra, mira. Pra ti mund të jesh 50 vjeç, po mund të kesh një gji të shëndetshëm 30. Po, ka raste të tilla. Po patjetër kemi edhe 70 vjeçare me gji shumë të ri. Ka një 70 vjeçare me një gji. Po patjetër, që do të thotë mosha biologjike. A ka një 30 vjeçare me një gji më të vjetër? Patjetër. Patjetër që ka. Ka 30 vjeçare që vinë me një gji 60 vjeç? Me një gji të dhjamosur, strukturë dhjamosur, gjiri shumë pak glandula ndaj këtij gji, sepse ki parasysh diçka. Gjiri duket si një organ i vetëm, por në fakt ka dy komponentë bazë, për një uri të përgjithshme. Po, shumë mirë. Ta shpjegojmë. Ka gjendrën e gjirit? Po. Strukturën, gjendrën e gjirit, ka dhe dhjamin. Po. Domethënë ne themi është gjiri kur ka shumë strukturë gjiri. Gjiri dhe ka pak dhjam. E kuptoj. Okej. Dhe themi është gji i vjetër kur ka pak dhjam dhe gjiri e ka pak të atrofizuar ose si mbetje si ishuj të vegjël andaj këtij. Ky është një gji i vjetër sepse ka dhjam, okay? E kuptoj, do t'i vendose tani vajzat dhe në vështirësi sa mund të jetë ndonjëra gjë e cila. Po si kam gjirin të vjetër apo të ri? Po jo, po mund të jetë shumë gjë e bukur kjo të shkoj, le të shkoj, le të vizitohet një herë për estetik, se ndoshta kjo mund të jetë gjëja që e nxit më shumë, se ne shohim që shkojnë për të kontrolluar, për ndoshta për një botoks edhe për një filler, po ndërkohë nuk shkojnë për dhëmbët. Domethënë ai shohim këto koncepte, të cilat janë në absurditet edhe kujdesi personal, për të thënë vërtetën. Megjithatë, po doktoresh Lira më ngriti një shqetësim, doktoresh Kozeta, me gjitha të, ju si e shikoni vetë, a vjen një zonjë 60 vjeçare në një fshatë të thellë të vitë të kontrolohet, në të vërtet? Jo vetëm 50, 60 dhe 70, dhe jo vetëm femra, por kanë vinë edhe meshkuj të cilat kanë pasur një histori të tyre familjare, një dhe histori personale për të bërë mamografi. Pra vinë dhe meshkujt të kjo mamografia e lëvizshme?
Gjatë kësaj periudhe 10 vjeçare, ne kemi asur një numër të konsiderueshëm edhe meshkuj që vinë që të kryejnë ekzaminimin e mamografisë. Dhe mosha është patjetër, ka pasur edhe gra të moshës 85 vjeçë të cilat kanë kryer një ekzaminim, sepse për to ka qenë një fat i madh që pranë banesës së tyre, pranë vendit ku ato banojnë, të ndodhet dhe t'i ofrohet ky lloj. A ka që ka patur trup? Ndjes, ka patur turp, se duke folur për trupin, ka edhe pjesë të turpshme për njerëzit ata që e konceptojnë, po anatomia s'ka pse të ketë turp. Po ka që kanë turp dhe refuzojnë të vinë, ndoshta edhe se